Të rinjtë largohen, por papunësia në këtë grup mosh vazhdon të rritet. Instituti i Statistikave raporton se në fund të tre mujorit të parë, 22.5% e shqiptarve 15 deri në 29 vjeç llogariten si të papunë, shifër në rritje me 1.8%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja e kurbës së papunësisë për të rinjtë duket kontradiktore, kur bizneset vazhdimisht ankohen për mungesën e fuqisë punëtore. Por sipas ekspertëve të punësimit, janë vetë bizneset